Vendosa që të ndaj me ju rutinën time. Disa për ju e din, por... Hello, gota, unë sa po bëra një dush dhe parë së dalë vendosa që të ndaj me ju rutinën time. Disa për ju e din, por disa që sa po kanë ardhur në profilin tim e zbuluan tani. Unë këtë periudhë kam patur probleme me rënjen e flokut dhe më është reduktuar goxha që kur përdor serumin Toning Hair nga Alexandra Organics. Është një rutinë që unë po e vazhdoj, sepse me të vërtet kam parë rezultatet të jashtëzakonshme. Mbas si përdor shampon edhe kremin, vendos serumin dhe më pas kremin pas dushit me mikrokeratin, i cili më mbron majat nga nxehtësia e pjastrës dhe e tharses. Si që shihni, flokët e mija janë më bukur se kur dhe më janë zjatur këtë gjatë faktikishtë.